Edhe pse rreshet e shiut dhe moti i keq në shumë zona të vendit kanë shkaktuar rrëshqitje të dherave dhe rënje gurësh, aktualisht të gjitha akset kombëtare janë të kalueshme. Sipas autoritetit rrugor, probleme kanë në disa rrugë të qarkut të Elbasanit. Në Xhibrak, shembja e murit të rrugës ka detyruar drejtuesit e mjeteve që të qarkullojnë vetëm në njërin krah të rrugës, ndërsa firma kontraktore është duke punuar për të normalizuar situatën. Vështirësi në kalim ka edhe në disa rrugë në qarkun e Dibrës, Kuksit dhe Bajramcurit, por në pjesën më të madhe po arrihet që të bëhet i mundur kalimi. Ministria e Transporteve u bën thirrje drejtuesve të makinave që të bëjnë kujdes në qarkullimin në zonat malore dhe të vendosin zinxhir.